Partia Socialiste ka akuzuar kryeministrin Sali Berisha se ka shkelur ligjin e deklarimit të pasurive të zyrtarve të lartë. Deputeti Selis Roz Tauland Balla ka bërë me dije gjatë një dalje për mediat se në deklaratën e pasurisë që kreu i qeverisë ka nënshkruar, ka mungesë të theksuar transparencë dhe është shkelur hapur ligji. Ajo që bie në sy më një herë është mungesa e seriozitetit dhe mos respektimi i ligjit nga shtetasi Sali Ram Berisha në deklarimin zyrtar të pasurisë. Kështu, Sali Berisha deklaron se ka përfitim nga dietat e lëvizjeve jashtë Shqipërisë një shumë prej 720. Por nuk thot fare se kjo shumë është në euro, është në dollar, apo në një monedh tjetër. Parlamentari socialist shkon më tej duke i kërkuar liderit të majorancës të shpjegoj publikisht për para shqiptarve prej ardhjen e një shume prej 10 milion lekësht të reja kesh, të deklaruar nga veta i në deklaratën e pasuris, si dhe të bëj transparencë nëse kjo shumë është tatuar si që parashikon ligji apo jo. Sali Berisha në deklaratën e tit pasuris, na deklaron edhe 10 milion lek të ardhura kesh, duke mos respektuar fare ligjin për deklarimin e pasurive të zyrtarëve të lartë, që kërkon domosdoshmërisht deklarimin e burimit, ku i ke gjetur këto para, nga i ke të ardhura këto para. Kam një pyetje për kryeministin Sali Berisha. A ke paguar tatim, zoti kryeministër, për këtë shumë që ke marrë kesh? A je tatuar ti për këto të ardhura? Ashtu, siç tatohen njerëzit e thjeshtë. Deputeti socialist paralajmëroi se në ditët në vazhdim opozita do të denoncojë përpara shqiptarëve pasuritë marramendse sipas opozitës të bllokmenëve qeveritarë.